Ky është autobusi parë elektrik në transportin urban të Tiranës. Në pamje është i njëjtë me mjetet e tjera, por punon me energji elektrike, me ndihmën e baterive. Fillimisht do testohet në linjën e kombinatit, për të qenë më pas pjesë e flotës në transportin publik. Deri në fund të vitit, bashkia do të hartojë një raport për gjendjen e autobusit elektrik, kapacitetin e baterive dhe kohën e karikimit, ndërsa vitin e ardhshëm, operatorët privat duhet të nisin zvendësimin e mjeteve të vjetra. Brenda këtij muaji ne do të përfundojmë testimet dhe pastaj do të jetë detyra kolegëve të bashkisë si për kalendarin e transformimit të flotës, si për gjitha zhvillimet e tjera të financimit apo të rrjetit të karikimit, ne të ecim përpara me këtë punë dhe besoj që brenda vitit tjetër ne do të shikojmë në Tiranë një pjesë të madhe të operatorëve të transportit publik tashmë me një flotë re. Nisma e bashkisë së Tiranës u vlerësua nga ministri i mjedisit si një nga masat për uljen e ndotjes aerit. Përgëzojmë këtë iniciativë të bashkisë së Tiranës, e cila kërkon që të cilë një Shqipëri, një nga metodat më moderne dhe një nga metodat më efikase sot në botë për të pasur një mjedis të qëndrueshëm. Kryetari i bashkisë Erion Veliaj dhe përfaqësues të pushtetit qendror deklaruan se do të ndihmojnë operatorët privat me politika lehtësuese për zvendësimin e mjeteve me autobus elektrik.